Ne jemi në orën e dytë këti mëngjesi për të diskutuar se sa do të na kushtoj ky dimër. Kemi këtu në studio bashkë me ne dhe ish drejtorin e Kesh, zotin Gjergj Bojaxhi. Mirëmëngjes Gjergj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes gjithë. Është kënaqësi që të kemi, edhe pse tema me të drejtën është pak e ashpër dhe e ftohtë, siç parashikohet që tjetë edhe po themi e lart pasaj fatura që do të mbrin në shtëpitë e shqiptarëve për tetorin e muajit në vazhdim të këtij dimri, i cili sapo ka nisur, siç duket edhe nga moti sot. Po nëse do të ta shtroja shpejt dhe shkurt këtë pyetje. Sa do të na kushtojë ky dimër? Si do të përgjigjeshe? Po dimri do të kushtojë shumë për shkak sepse qytetarët shqiptar nuk kanë alternativë për ngroje. Ngroja është ajo që është që merr kostën më të madhe dhe sasi më të madhe të përdorimit të energjisë elektrike. Kush jeton në apartamente që nuk kanë mundësi, si thua, sop me dru ose me paleta, padyshim do të detyruar për të ngrohur për veten e tyre, për fëmijët, për prindrit nëse jetojnë me ta në shtëpi, përdorin energji elektrike dhe është e pamundur të kursesh për ngrohjen me energjinë elektrike. Domethënë mund të kursesh pak për i mban dritat hapur apo mbyllur, bolierin mund ta stakosh pak ose shumë, kurse ngroja është një konsum shumë i madh dhe qytetarët shqiptar nuk kanë alternativë tjetër sepse qytetet shqiptare nuk kanë mundësi as gazi, as gjë tjetër në lidhje me përdorimin e një lloji energjie për ngrohje. Duke nisur në fakt që nga dita shtuni bie apo jo, familjet shqiptare do të preken nga çmimi i ri energjisë. Në fillim u thanë që do të ishin rreth 40,000 familje apo jo. Mendoni që do të jenë më shumë? Fatkeqësisht do të jenë më shumë dhe kjo është e sigurt për shkak sepse 4% ose 40,000, 4% që është nxjerr, është në fakt ka llogaritur edhe 200,000 kontrata familjare që janë në faturim zero. Në fakt nuk janë operative, nuk përdoren nga njerëzit. Që në fakt përqindja e popullatës e konsumatorëve që do të preken është sigurt mbi 60,000 minimumi në me bazë të formulës që kanë nxjerrë qeveria. Në fakt kjo numër do të jetë shumë i madh se sa 40, do të thoshë të paktën 150,000 për një arsye shumë thjesht. Një sekondë, e gjej për të thënë 150,000 jo 40,000. Po, se kishin diferencë shumë e madhe. Po edhe doja shpjegoj pse. Diferencë 110,000. Fatkeqësisht po, doja shpjegoj pse. Ky 40,000 qeveria, ministria e ka nxjerr për sigurisht numrin e konsumatorëve që konsumojnë mbi 800 kW në muaj, të paktën 6 muaj të vitit. Okej. Në të vërtetë numri i konsumatorëve shqiptarë që konsumojnë mbi 800 kW në periudhën e dimrit është shumë i madh se kaq. Sepse siç e thash më parë, nuk ka alternativa të tjera për ngroje. Që në fakt numri i qytetarëve në zona si Tiranë, në qytetet që jetojnë në pallate, Tiranë, Durrës, Shkodër, Lezhë, Fier, Vlor, gjithë qytetet urbane praktikisht përdorin energji për ngroje, nuk kanë alternativë tjetër, shteti nuk ka dhënë një alternativë se çfarë mund të përdorin njerëzit në zonat urbane. Dhe si pasojë numri atyre që në periudhën e dimrit do preken duke kaluar fashën 800 kWh, do të jetë e sigurt mbi 100-120,000, mund të thosha diku te 150,000 është shifra normale. Megjithatë, një qytetar nuk ka nevojë të na dëgjojë vetëm thjesht neve, mjafton të shkojë të shikojë faturën e muajit nëntor, dhjetor, janar, shkurt, mars vitit kaluar, se çfarë ka konsumuar, mos shikojë shifrën totale të vlerës në lekë, po të shikojë kilovatët. Dhe do kuptoj që një pjesë e madhe e tyre në fakt te kalojnë atë sasi kilovat, 800 kilovat, dhe praktikisht që të harxhosh 800 kilovat nuk është fare të bësh të jesh i pasur, mjafton të jesh një jetë normale, një njerëz që do të mbaj veten ngrohtë në shtëpi, ka fëmijë në shtëpi, mund të ketë një pensionist në shtëpi. Të gjitha ata do ta tekalojnë sepse është e pamundur. Pra rreth 150,000 familje të cilat do t'ju kushtojnë ngroja këtë dimër dhe dimrin e dim që është i gjatë. Po pse ndodh kjo situatë? Ndërkohë që kemi rreshje shiu, sigurisht që energjinë e sigurojmë nga hidrocentralet, pjesën më të madhe të saj, pa folur për pjesën që importohet. Pse jemi në këtë situatë sot? Po unë mendoj që në këtë situatë sot jemi për dy arsye. Një të cilën e të gjithë e dim sepse e shikojmë është lufta në Ukrainë. Kjo ka sjell një rritje të ndjeshme të çmimeve të energjisë elektrike në rajon, dhe si pasojë energjia që duhet importohet kushton shumë më shumë se çka kushtuar më parë. Por ky nuk është i vetmi problem fatkeqësisht, dhe ky është një problem që ne nuk e kemi në dorë teorikisht. Problemi që ne e kemi në dorë dhe shteti deri tani nuk ka bërë ndonjë veprim që mua të duket paktën të pranojë dhe përgjegjësinë minimale që duhet ndodhte, është keq menaxhimi i kompanive publike në sektorin e energjisë elektrike, sidomos i OSHE-s. Po çfarë duhet të them? Ne po rrisim çmimin,
se te konsumatorët, sepse kosto e importit është e lartë. Qartë. Ne në fakt po importojmë më shumë energji se ç'duhet. Pse? Shqipëria sot ka mbi 20% të humbjeve në rrjet, në sistemin e shpërndarjes. Që do të thot, 10%, në qëse ne do marem një përqindje normale, zëmë malin e zi, që i ka humbje diku të 10%. Që. Okay. Në më nëbi bje që ne po importojmë 10% energji për të mbuluar pa aftësin dhe keq menaxhimin OSHE-s. Në më në kompania shpërndarjes ka rreth vitet e fundit ka investuar rreth $500 miliard në rrjetin e shpërndarjes dhe ne prapë nuk shikojmë rezultatet reale. Pse? Pse nëse do ta ngjisja pak më tutje këtë pyetje? Pse mbas $500 miliard investime sërish humbjet mbeten tek 20%? Tenderat bëhen me korrupsion sepse shumica e punonjësve dhe drejtuesve të ekipit drejtues janë gjithë njerëz të partisë me nepotizëm dhe patronazh politik, jo me aftësi dhe njerëz profesional, profesionist. Kështu që si pasojë të gjitha këto gjëra kur mblidhen krijojnë një situatë jo të mirë. Dhe desha vetëm shtoj diçka. Unë mendoj që padyshim që situata e tregut është e vështirë. Dhe nuk po them që as shteti nuk duhet të rikonsiderojë çmimet. Nuk është që nuk po e ashtu. Ajo që mua më shqetëson është shteti po i kërkon qytetarëve të bëjnë sakrifica, po vetë nuk merr masa ndaj atyre njerëzve që janë përgjegjës pjesërisht që neve jemi në këtë situatë dhe duhet të jemi me çmime të rritura. Në fakt nuk është folur për fajtor, po themi këtu apo përgjegjës të paktën për të mos përdorur fjalën fajtor brenda vendit nga korporatat që menaxhojnë energjinë. Lufta e Ukrainës, luftës për çmimin, unë pash diem. Zotërisën financave që tundej një faturë që është një shishe tha ujë ishte tek Sokolballa tha. Një shishe ujë që bënte 50 euro tani bën 1000 euro, kështu që normalisht që do të duhet të paguajmë më shumë për këtë nëse do ta krahasonte në këtë mënyrë. Por po themi që ne kemi ujë plot dhe mund ta mbushim te burimi ynë e mos blinim kaq shumë ujë me 1000 euro shishja, kjo është diçka tjetër, po sepse shkruaj një iluzion, me sa kuptoj, që vetëm 4% e konsumatorëve do të preken. Dhe shumë njerëz janë duke fjetur mbi tafina në një farë mënyrë, thonë ne nuk do të prekemi se ne jemi te ky 96% si tjetër dhe do preken ata me vila, me ku diun tani, me jacuzzi në shtëpi. Dhe çfarë? Pra ti po thua edhe një herë tjetër që shumë nga familjet shqiptare në qendrat urbane do të preken sepse është bërë llogaria se kush e kalon 800-ën gjatë gjithë vitit, por në fakt në dimër shumë vete e kalojnë në fakt 800-ën. Kjo është vërtet, edhe një qytetar përveç që të shofi faturat e vitit të kaluar të dimrit, mund të bëjë një llogari të thjeshtë për të ngrohur një ambient, ka një formulë e cila s'ka nevojë as të na besojnë neve, mund të futen në internet ta gjejnë se janë formula sidoqoftë matematikore, nuk kanë një shkencë të madhe. Po të marri kubaturën e një dhome, një ambienti të shtëpisë, jo gjithë shtëpinë. E zëm 5x5 me 2.5 apo me 2.8, ta shumëzoj me 0.0606. Kjo është minimale, në fakt është më shumë ajo formula sepse termoizolimi nuk është perfekt etj. Kështu që normalisht një familje qytetare në Tiranë për të ngrohur një ambient, një dhomë të shtëpisë, jo gjithë shtëpinë, do rreth 40-50 kW në ditë për ta ngrohur vetëm për 10 orë këtë ambient. Në ditë. Në ditë. Kështu që është e pamundur 40 kW në ditë. Për një muaj që ka 30 ditë, shkon mbi 1000 kW. 1200 kW. Llogaria normalisht vetëm për ngrohje. Vetëm për ngrohje. Pa llogaritur që minimumi këto frigoriferi, televizor, pjetalar, se bolierat, të gjitha këto do shkojnë të paktën 400-500. Domethënë shqiptarët do sakrifikojnë këtë dimër. Po, absolutisht, unë mendoj që do jetë një dimër shumë i dhimbshëm dhe unë prandaj jam i habitur që shteti po i kërkon qytetarëve të bëjnë një sakrificë kaq të madhe, po nuk minimumi nuk po thotë kam edhe unë përgjegjësinë time këtu. Do shkarkoj ekipin drejtues, do vë një ekip drejtues të ri i cili do bëjë një menaxhim më të mirë. Por edhe të na iluminojnë pak, më falni Nada. Edhe të na iluminojnë pak siç ta blendi se të gjithë po flenë dafine, mendojnë që unë nuk prekem dhe askush nuk jep informacionin e saj. Do prek, do pickohesh. Deri sa na vi fatura, edhe kur të na vi ajo fatura do përballemi me realitetin. Dhe ideja ishte që pa dashur ta ndërpres Nadën, po nëse mund të bëjmë një llogari konkrete, nëse mundemi. Po ja, le ta marrim kështu pra. Nëse po i quajmë 40 kW në ditë. Po, në ditë. Për 30 ditë po e quajmë dhe ne e bëmë një llogari 1200 kW. Sa do të kushtonte 1200 kW me faturën e re, me çmimin e ri? Po, deri në 800 jemi me çmimet e vjetra. Po, në 400 bitë. Po, 400 herë shumëzim për 42, i bie rreth
makinat llogarice. 100 po. Domthonë 4-4 160 ca mijë lekë të tjera. Pa TVSH-n, pa llogaritur TVSH. Okay. Ordoroni. Domthonë kemi kemi 90.000 që është fatura deri te 800 plus 160 shkon të paktën 200 kështu që këto fatura 250 po themi ose 25.000 lekë të reja do jenë normale, do jenë standarde. Unë dua të kuptoj një gjë përveç humbjes në rrjet tek pjesa e abuzimit. Ne shesim energji. Tani ky është tjetër element. Unë në fakt kur e bëra të prezantimin dhe le të themi kritikën që të minimumi që të shteti duhet mbaj përgjegjësinë vetë bëra për kompaninë e shpërndarjes. Ka rreth 6 muaj që i është hequr e drejta shpërndarjes për të bërë importën apo eksportin. Import energjie. Tani e bën të gjithën keshi. Aty ka hapësirë për të bërë gjëra të ndryshme për mendimin tim, por do ishte bisedë shumë teknike, sepse do fillojmë të futeshim pse e bëri importin tani, pse e bëri eksportin dje, me çfarë çmimi e bëri. Dhe me thënë drejtën këto 30 vitet e fundit sistemi ekonomik financiar është bërë sofistikuar ai shumë sa është vështirë nganjëherë që t'ia shpjegojmë qytetarëve të gjithë detajet ose shumë kollaj që një qytetar të influencohet nga një ose nga një tjetër pa u futur thellë. Por unë do thosha që edhe keshi me importet dhe me eksportet që ka bër, për mendimin tim nuk i ka bër optimale, nuk i ka bër ashtu siç duhet, por unë mendoj që kjo nuk është arsye themeltare për situatën që ne jemi, është keq menaxhimi ose esi kompanisë shpërndarjes. Dhe në të kaluarën gjithmonë kur ka pasur kriza, minimumi edhe shtete edhe qeveri më të papërgjeshme kanë shkarkuar dikë, kanë vënë një ekip të ri drejtues që të marrin dhe përgjegjësi nga ana tyre. Kurse tani ne po thuhet ne gjithë jemi perfekt, ne gjithë jemi në rregull, juve qytetarët do të paguani me batanie. Në fakt, fakti që shteti nuk e ka qeveria, nuk e ka prezantuar qytetarët që ky 40.000-shi, ky numri që është thënë 40.000 konsumator, ky numër 40.000 në fakt janë vetëm ata që konsumojnë mbi 6 muaj të vitit 800 kW. Është tregues se si shteti manipulon shifrat në mënyrën si i prezanton, në mënyrë që qytetarët mos kuptojnë dhe mos kenë ndjeshmërinë dhe reagimin e duhur. Në fund të ditës, transparenca është minimumi që duhet kërkojmë. Dhe kjo është manipulon shifrat, duke nxjerrë vetëm këto 40.000, pa thënë që në fakt ky 40.000 janë thjesht ata që konsumojnë edhe në maj mbi 800 kW. Që janë të rrallë. Në maj na zbret faturat gjithë zakonisht. Është punë natyrën, nëse ata duan të harxojnë ato të rrallë. Dhe paguajnë në rregull. Dhe nuk kanë nevojë as të vëmë epitete, janë të pasur apo nuk janë të pasur. Shëncika. Domthonë ata janë koshient që çfarë konsumi kanë, çfarë lloj stili jetë kanë, dhe do paguajnë faturën për atë gjë. Po një qytetar normal në Tiranë, në Shkodër, Lezhën, Durrës, jeton pallat, nuk ka zgjidhje tjetër, duhet të përdori korrentin për ngroje. Unë po mendoj edhe diçka tjetër, që ndoshta nuk është vënë re sa duhet, po më të prekurit mund të jenë pensionistët. Flas këtu edhe për arsyet ekonomike, sepse të ardhurat e tyre janë të kufizuara. Një pension tipik shqiptar do të shkonte gjithi për të mbuluar shpenzimet e energjisë elektrike. Dhe po përfitojnë për shembull që pensionistët qëndrojnë në shtëpi gjatë dimrit. Se ne ikim, ne jemi këtu, mbyllim shtëpinë, fikim gjithçka dhe kthehemi nga ora 4 mbasdite. Po ata kanë sensin e kursimit pak më shumë. Po mund ta kenë, por ndërsa ne shikoj, Enxhi, në shtëpinë time çdo gjë tani është e fikur. Po themi është boljeri ndezur, por gjithçka tjetër është e fikur. Dhe do të qëndrojë fikur deri në orën 16 mbasdite kur të kthehem unë me kalamaj. Ndërkohë që një pensionist që është gjithë ditën në shtëpi, një plakë dhe një, domethënë, dy të moshuar, si do ja bëjnë ata? Ku të shkojnë ata gjatë ditës? Dhe në kjo është një gjë që ju e keni kapur shumë sakt. Në fakt po të bëjnë llogarit. Flas gjithmonë një pensionist që nuk ka, se ka mund të ketë njerëz që durojnë, mund të rinë dhe pa ngrohje ose ta ngrohin vetëm një orë në ditë, dy orë në ditë. Por në fakt një pensionist që do duhet jetojë në shtëpi, sepse nuk del ose nuk ka mundësi të dalë nga shtëpia, i bie më kollaj që fëmijët e tij të presin një biletë me Wizz Airin dhe ta marrin në Itali dhe në Gjermani për 3-4 muaj. Ta mbajnë atje sesa të ri këtu dhe të ngrohet me korrent në shtëpi sepse kosto do të jetë më e madhe këtu sesa të hypi avionin dhe të shkojë atje. Domthonë është e dhimbshme për ta thënë, nuk është diçka e këndshme, por ose pastaj ndryshe do jemi në kafe, do shkojmë futen në kafe. Po edhe në kafe gjithashtu. Sidomos me këto shire tani. Në këtë lloj kushtesh domun jemi. Unë mendoj që siç thash edhe një herë, mendoj që qeveria ka nevojë të jetë më transparente dhe të marrë një pjesë të përgjegjësisë për këtë gjë që kemi situatë. Ne të gjithë jetë kemi jetuar në të kaluar në momente të vështira, shoqëria edhe mund të mobilizohet dhe të pranojë diçka dhe vështirësi, por jemi këto vështirësi nuk mund të jetë vetëm nga qytetari. Shumë mirë, nada, në fund.
Në fakt nuk e di çfarë forma është alternativa mund të gjenim, sepse un kam përshtypjen kriza ka nisur edhe më herët dhe ne nuk e kemi paraprirë, siç nuk i paraprim kurr. Po mendonin për lojra, për lojra popullore brenda në shtëpi, domethënë gjëra për dënjë. Çfarë mund të themi, çfarë mund t'ju themi shqiptarëve, sepse dim që ka një krizë, dim që i pret një faturë e majme, e dim që gjërat nuk kanë ndryshuar dhe nuk pritet të ndryshojnë apo të përmirësohen. Çfarë mund të bëjnë ata këtë dimër? Po tani e para ta, domethënë, nëse do të them pak shumë me shaka, aplikojmë pak stoicizëm. Okej. Okay. Domethënë është besojmë ne të gjithë në familje. Hajde Marc Aureli. Po tani se hapësirat për kursim, sidomos në apartamente janë të vogla, se në apartamente dritat nuk është që kushtojnë shumë, edhe ja do të mbyllësh dritat e dhomës se si aty, që është normale, do ta bëhet edhe pak krizë. Prizat hequr. Frigoriferin nuk e se ta kushtesh, mund ta rrisësh pa gradacionin e që mos jetë 6 gradë po, ose 5 po të jetë 7 edhe është dimër. Bolierin mbase mund ta stakosh kur nuk je në shtëpi dhe të mos të kujtohesh të vësh një alarm tani në mëngjes dhe në darkë që do lash. Po do lash me bolierin. Kjo si do, në Kin. E bën në Kin këtë, kanë thënë se kishin zakon kinez. Kjo do ishte një metodë tjetër. Për ngrohen pastaj thjesht ta ngrojnë ambientin e shtëpisë me temperaturë jo aq të lartë, pak disi më të ulët në mënyrë që të jetë të thyja të ftohtën e madh, po të domun fatkeqësisht domun që jemi në këtë situatë me papuçet, kam papuçet, më shumë papuçet. Nëse jemi me familjen mund të ulim automatin, mbulojmë batanie, fuz me dorë muhabet dhe njohim njerëzit e shtëpisë. Do ishte zgjidhje e mirë edhe kjo. Po për të njohur njerëzit e shtëpisë tamam duhet hequr dhe internetin. Po po, ai që do ulim automatin pas kavajës, edhe ka rregëndë ai. Ju e dini atë që një nga këto trind ikën dritat e internetit një dy ditë edhe i tha shogore, njoftë të rrobat të shtëpisë, nuk ishin qjetë. Njërës të mirë, që më është të fiken edhe dritat e rrugve, se kanë filluar edhe gjatë ditës i ke dritat e rrugve ndezur. Në më thënë edhe qeveria duhet përsej një qikë për të gjërë. Janë në panelet diellore nga njëherë ato dritat e rrugve. E dyta, këto dritat e rrugve në atën, në fakt, duhet jemi shumë kujdesim, sepse fike e dritave shton krimin. Absolutisht. Në autostrada shton aksidente. Gjatë ditës e kisham. Që jo, po e kanë vërë edhe gjatë natës, kanë filluar të fikin autostradat. Autostradat janë pus edhe shumë të rrezikshme. Dhe kjo është shumë e rrezikshme dhe kjo nuk zgjidhja nuk është që të fikim çdo gjë. Duhet të jemi shumë kujdesëm se si ndryshojmë atë mënyrë. Para se do të kushtoj jetë njerëzish edhe ajo ka tjetër vlerë pasaj. Shumë faleminderit për bisedën sot. Faleminderit shumë. Gjithë bëja që ju paralajmëron, do të jenë të shumë ata të cilët do të ndjejnë në faturën e tyre, zonja zotrim, një rritje të ndjeshme të çmimit energjisë, jo vetëm 40,000, thot ai, por gati 150,000 konsumatorë ose familje abonente. Faleminderit Gjergj.